Këtu kemi raste të jetës të vërteta. Atëherë mësusat ishin parti, e ata thonë nuk na linshin me agjëru Ramazan. Na kanë dhënë ujë me pi me zor. Me atë kohën kur ishëm unë atëherë nxënës, fëmi, shumë kush prej shokëve, mashin që konë pak ma vjetër, agjëroshin Ramazanin, e boshin Ramazanin. Atëherë mësusat ishin parti, e ata thonë nuk na linshin me agjëru Ramazan. Jo të ri, jo të vogli, dikush që kishte pas për qëllime politike ato me mrri me bon qashtuna. Kur u rritëm edhe pak ma tepër, në bredesa, ma pak na kanë prisha Ramazanin. Nuk na folshin shumë, thoshin ju një ti mësmanje, pak ka pas na kanë dhënë ujë me pi me zor. Ka pas raste që na i bukë. Ramazani ka vitit atëherë u konë 52, 3, e marr ment Ramazanin, kur që kom mrri Ramazanin, edhe po punohet atëherë në maj. Po punohen kollomoqët, edhe ata prindë mi po shkojnë me punu në altë, një do arat, arat e bardhe në konë që aty, thoshna. E unë që po shkoj atje na, jem veç pak si fmi, me një këmishë të bardhe. Pas unë 9 vjetë, 10 vjetë, qashtu më së kona, e tash shëpë. E tash, këtë ka 30 vjetë bare mi vu, unë e tre Ramazana në vërtet katërin po mrri me atë rend. Edhe unë knaqëm ato. Me Ramazanat knaqëm atyre që ata prind kanë mu. O konë mos pas e madhe, na, Me Ramazanin jemi knaq, unë jam knaq. S'kemi pas në atë që kam ju qitë aty nëpër darkë, për iftar që kanë ardhë ata. S'kemi pas frigorifera. Po kemi pas disa kokra pula aty, a 20, a 30, ja 2-3 gjiro e ko. E për këta misafira që na kanë ardhë, për Ramazan, ata po pak ma herët. Se Ramazani po luan, koha verë dimër të shgatë me këto rendët. Edhe ata po dinin e kurson koha e shimës, e fshimës, e kashtave, me e shin drithin, vishin ata pak ma herët. E na mirë në të një gjellë ose një pulë ose një diçka, a dyja, edhe kemi bo ata sagimi që ato rendët. Kemi bo një byrjon. Të gjithë në ka pas edhe byrjonin. Për me bo një byrjon, duke me be një faroris, ajo krejt se kanë pas ata dinarët. O konë qështu e matme edhe sikur me konë në program ajo, që s'kun mund krejt njerëzit që shmi bo ato rendë. Po krejt e kanë dalë mirë. Boshin Sytliash ne kemi thonë, e, ata e thonë Toma Leoris, e Tulisende, po krejt se kanë pas tomlin. U duke ati me të artë kështë një tro e me bo. Ju qoshim na dhallët. Po në dhallët, kur u qoshim une, kom pas raste, Gjysha jeme, nona babës e jeme, nona Loke kemi thonë, që së kona e vorba, me, është një kënoj edhe një tund me të lyjën, tund me të lyjën. Që ato ke filonit? Këto kene raste të jetës, të vërteta. Është me të dhim të shoku, ai kojshia, e pse sot nuk ja ndihmojmë? Pse sot nuk e lypim dijen, Po qyrim rrabellekët, mos me rrëfmi ku ke rendi, mos me ato, mos me edukua.